Ju përshëndesim gjithëve të nderuar shikues, bashkë me kolegun Edvin Paruca ju shoqërojmë në këtë edicion informativ drejt për së drejti si gjithmonë në News 24. Përshëndetje Paruca. Ola, përshëndetje, jemi Ola Brugo në studio, ndër të tjera do të ndiqni. Një muaj pas tërmetit shkatrues të 26 nëntorit në Thumane, Durrës janë ende gjurmët e thella të tragjedisë. Qyteti që humbi 24 orë banor të tij sot ka mbetur si shkretë të tirë, ndërsa banorët e Durrësit përpiqen të shërojnë plagët. Qeveria ende në planet e rindërtimit. Padija e presidentit Ilir Meta ndaj kreut të Këshillit të Emërimeve në drejtësi Ardian Dvorani do të shqyrtohet nga struktura e posaçme antikorrupsion. SPAK, prokuroria shpallej mos kompetencë për të shqyrtuar padin, pasi Dvorani është zyrtar i lartë. Glau Konjufca u zgjodh kryetari i ri Kuvendit të Kosovës të dalë nga zgjedhjet e tetorit. Kuvendi u mblodh teksa marrëveshjet për krimin e qeverisë mes vetëvendosjes dhe LDK-s kanë dështuar. Filialet e postës në vend do të punojnë me orare të zgjatura deri më 31 dhjetor për të mundësuar lëvrimin e bonusit të pensionistëve. Kreu i SSH-s thotë se nëse bonusi nuk arrihet merret brenda këtij viti, mund të tërhiqet edhe për gjatë 2020-s. Këshilli Bashkiak i Tiranës miratoi buxhetin për vitin 2020. Kryebashkiaku tha se gjatë vitit tjetër do të marrin udhë projektet për ndërtimin e unazës së re, teatrit e tjerë. Partia Demokratike cilësoi buxhetin e taksave të rritura për qytetarët. Brenda vitit 2020, rreth 91% e shërbimeve shtetërore pritet bëhen online. Ministrja Belinda Balluku tha se do ofrohet shërbim teknik për qytetarët që nuk kanë mundësi të përdorin teknologjinë. Është ndarë nga jeta misionari pajtimit të gjaqeve Avdi Rexha, 95 vjeçari Rexha për 25 vite me radhë pajtoi me 10 familje që ishin në gjak. Një 65 vjeçar nga Colorado e Shteteve të Bashkuara është arrestuar pasi grabiti me armë një bank dhe paratu a shpërndau qytetarëve në rrugë për Krishtlindje. Ishin disa prej zhvillimeve kryesore, ndalemi tani gjerësisht. Prokuroria e Tiranës shpalli mos kompetencën dhe i dorëzoi SPAK çështjen hetimore që ka në qendër kreun e emërimeve në drejtësi Ardian Dvorani. Ky i fundit u kallëzua në prokurori nga presidenti Ilir Meta për disa akuza ku më e rënda ishte ajo e shpërdorimit të detyrës. Ishte prokuroria e Tiranës që nisi hetimet, por me krimin e SPAK çështja kalon për kompetencë të kësaj strukture për shkak të funksionit që ka Dvorani si antar i gjykatës së lartë dhe kreu i KED-s. Presidenti Ilir Meta e akuzon Dvoranin se ka shkelur kushtetutën dhe ligjet, duke dërguar me vonesa listat me kandidatët për antar të gjykatës kushtetuese. Më herët institucioni i akuzës së kryeqytetit mori dëshminë e kreut të shtetit dhe kreut të KED-s Dvorani. Gjykata e posaçme shtyn seancën gjyqësore për administratorin e kompanisë Arbi Garden Arbër Çekajn. Shkak për shtyrjen e seancës është bërë mungesa e avokatëve të Donaldo Lushajt. Prokuroria ka kërkuar 21 vite burg për biznesmenin Çekaj, i akuzuar për trafikimin e 613 kg kokainë që u gjetën të fshehura në një kontejner me banane. Ndërkohë, për Donaldo Lushajn, menaxheri i kompanisë Arbi Garden, organi i akuzës ka kërkuar 16 vite burg, ndërsa nga gjykimi i shkurtuar do i duhet të kryej 10.8 vite. Mësohet se Arbër Çekaj ka kërkuar largimin e prokurorit Edvin Kondilin në KLP pasi akuzon për manipulimin e provave. Një muaj pas tërmetit shkatrues të 26 nëntorit në Thuman janë ende gjurmët e thella të tragjedisë. Qyteti që humbi 24 banor të tij sot ka mbetur si shkretë të tirë. Askush nuk jeton më aty. Të mbijetuarit janë larguar drejt Shëngjinit, duke marrë me vete dhimbjen për të humburit. Ata thonë se ndihen të braktisur dhe të pashpresë. Qytetën bujësore të Thumanës e ka kapluar heshtja dhe trishtimi. Pasmeje janë gërmallat e pallateve që morën 24 jetë pafajshme. Ndërsa ato pak banesa të mbetura në këmbë, në lagjen më të goditur nga tërmeti, janë të boshatisura totalisht. Ata pak banor që gjejmë në Thuman
ruajnë shtëpitë e tyre nga bastisjet, të cilat në këto ditë janë bërë të zakonshme. Syrit të shesh shtëpi të shpartalluara, pa dyere dritare, dollape të boshatisura dhe rroba të hedhura nga do për tokë. Në 26 nëntor Thumana u godit rënd, aq rënd sa ende nuk është vrarë frika që ka hyrë thellë tek të mbijetuarit që pan të merrin me sy. Familjet kanë ikur nga frika. Shumica janë strehuar në disa hotele në Shëngjin. Ndërsa familjarët thonë se nuk do të kthehen më brenda banesave, pasi kanë parë të merrin me sy, dhe se i frigojnë faktit se dhe këto banesa mund të shëmben nga një tërmet i radhës, dhe ata të pësojnë të njëjtin fat, si familjet e pafata, me mbiemër Greku, familja Cakonji, familja Çupi, familja Care e të tjerë. Pallatin e na ka rano borë dhe na ka qa krejt murin e shtëpisë. Unë atëherë kam shumë frikë sepse si mund t'i fusum 2 fëmijë të vegjël në atë pjesë atje kur ata thonë vërtet është e banueshme, por çatia, taracat, muret kur janë qa si mund t'jetë e banueshme dhe si mund ta kem unë atë besimin kur një fëmijë 2 vjeç dhe një fëmijë 4 vjeç unë ta fus aty dhe t'i vras fëmijët me duart e mia. Jo, unë aty nuk kthehem dhe nuk kam për të kthy dhe kërkoj se gjëja e vetme ato pallate të bëhen nga e para ose të na japin një mundësi tjetër, sepse është shumë e vështirë për neve të besojmë se aty është një mënyrë për të jetuar kur kemi parë gjithë ato lloj shkatërrimesh, çdo lloj vdekjesh dhe aty 4 metë për ditë. Të intervistuar nga News24 banorët e Thumanës kanë një pyetje për qeverinë, se ku shkojnë ndihmat e shumta që kanë bërritur tashmë për të dëmtuarit nga tërmeti, pasi ata vetë nuk kanë parë apo prekur asgjë të tillë, dhe se shumica kanë mbetur me rrobat e trupit që kishin veshur ditën e tërmetit. Për ta për të pikë e në mregull, shumë mirë, me kushtet po mregull. Po të dalë unë ashtë unë e pikë cigare, e ka vëda pi, më s'kem 400 lekë në gjepë unë, në gjepë unë bra. Më thëmonë punoshë, më që këtë durët e mija, më lëpat, punëtor lëpate, ma e vëdi 6, më kratë e mi. Ja ku e kam 7 mojsh dhe asë një tardhme për fëmijë nuk ma kanë pronë. Kanë ardhë janë shkarku këto, kena shku si nanë për fëmijët, jo do i sjellën në përdhoma, jo do i bina me emna, jo do i bina kështo, unë jam të bo një muj që to, akoma s'ma kanë sjellë në shishe qumsht. Unë nuk e di se ku dëshken ne. Ato dilek që i kishëm në ngelen në Renoj. Për hotelin ku shteti ka strehuar provizorisht thon fjalët më të mira, por nga ana tjetër ndihen të vetmuar dhe të braktisur po nga shteti, që sipas tyre është mjaftuar vetëm me strehimin në hotel. Ka një muaj thon banorët që askush nga qeveria nuk i ka parë më, e jo më tu qaj hallet e shumta që u kanë rënë mbi kokë. Kena hum pasoni, kena hum njerëzit, kena dashit tonë. Të shiktum këtë ullin, i mishin gjën si mi lundër në det. A do friera, a do dalim nga deti, a nuk do dalim nga deti. Ne duhem një shpresë. Këto dalim për natë, shpresë nuk në japin. Shpresë e unë është, bota në ka një mu. Kur në ka një mu bota, ato në erbi, nuk duhem ma tepër. Bota në ka një mu me boshpia, me u pasëru, me u kunash, lot të idhërimit të krejnë lot gëzimi. Këto duhem në, nuk duhem asë ma tepër. Nuk duhem politikë, në myti politika. Banorët e Thumanës duan të ringrihen, t'i kthehen punës e jetës së përditshme, që të mund të harrojnë të merrin e përjetuar, por si? Askush nga banorët nuk ka një përgjigje për këtë, ndërsa të gjithë syt i kanë nga qeveria dhe Elvis Naçi, tek i cili besojnë edhe më shumë, se një ditë do t'i bëj me shtëpi të sigurta. I bëj thirrje Elvis Naçit, t'i vetë dorë Thumanës dhe e falë zotë shqyrë si e mori ky. Shqyrë si e mori? E falenderoj shumë. Edhe Durrësi vuan ende pasojat e rënda të tërmetit, njerëzit kanë lënë banesat të shkatruara, ndërsa në pallatin 6 katësh ku humbën jetën 7 persona, sot ka mbetur vetëm një grumbull rënojash si një gjurmë e tragjedisë së rënd të 26 nëntorit. Vetëm një muaj më parë në këtë vend që sot është kthyer në një grumbull rënojash, ishte pallati 6 katësh, i cili u rrëzua nga tërmeti i 26 nëntorit duke marrë jetën e 7 personave. Pamja është shumë e trishtuar në këtë vend ku dikur kishte jetë, ndërsa sot gjurmët e tragjedisë. Asgjë s'ka mbetur,
4 pjesëtarët e familjes Reçi, Eduard Reçi, Dolora Reçi, Kristi Reçi, Klaus Reçi, së bashku me Diana Meçe Karangjën dhe vajzën e saj të mitur Esiela dhe të ëmër Roza Meçe, u bën jetën nga tërmeti shkatërimtari një muaj më parë. U larguan nga kjo jetë me të tjerë njerëz, që duke u gdhir ajo e martë e 26 nëntorit mbetën në rënojat e shtëpive, duke lënë pas dhimbjen dhe hidhësinë e një abuzimi të frikshëm vdekje prurës në fushën e ndërtimeve, ndërsa akoma jo të gjithë përgjegjësit e kësaj tragjedie nuk po vihen përpara drejtësisë. Ndrojmë teme, ndërsa Kuvendi i ri i Kosovës i dal nga zgjedhjet e 6 tetorit zhvilloi sot seancën e parë dhe zgjodhi kryetarin e ri që është Glau Konjufca. Lëvizja Vetvendosja dhe LDK-ja nuk kanë arritur ende një marrëveshje për krimin e qeverisë pas të zgjedhjeve të tetorit. Lideri i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, ka dhënë ofertën e LDK-s për bashkëqeverisje me lëvizjen Vetvendosje. Kreu i LDK-s tha se marrëveshja duhet të përfshijë ndarjen reciproke të pushtetit, 5 ministri për vetvendosjen dhe 5 për LDK-n. Posti i kryeministrit për vetvendosjen, kurse i zëvendës kryeministrit të parë për LDK-n, ndërsa kryetari i kuvendit dhe posti i presidentit sipas tij duhet i besohen LDK-s. Në shkëmbim, ai tha se vetvendosjen në 2021-shin, kur do të zgjidhet presidenti, do të merrte edhe një ministri nën udhëheqje. Isa Mustafa thekson se nëse vetvendosja nuk bie dakord, LDK-ja do të shkojë në opozit, por do ta votojë pas një kusht formimin e institucioneve të reja të drejtuara nga vetvendosja. Këshilli Bashkiak i Tiranës miratoi buxhetin për vitin 2020, të cilin Velia e cilësoi buxhetin më të madh në 100 vite. Kryebashkiaku bëri të ditur se gjatë vitit tjetër do të marrin udhë projektet për ndërtimin e unazës së re, teatrit e të tjerë. 100 vjetori shpalljes kryeqyteti gjen Tiranën me një buxhet 11% më shumë se viti që po lën pas. Në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, kryetari Erion Veliaj tha se 2020 do të vijë vrullshëm në Tiranë, me investime publike si dhe projekte që kanë të bëjnë me rimëkëmbjen pas tërmetit të 26 nëntorit. Me projektin e rindërtimit ne do të vijojmë që në ditët e para të janarit. Kemi përfunduar modelin e parë që t'ja prezantojmë qeverisë për lagjen e re në Vaqar dhe pastaj do të vazhdojmë Baldush, Pez, Petrel, Ndrojsh, Zallher edhe zonat e tjera. Me qeverinë po ecim shpejt dhe me disa projekte të tjera për rindërtimin, për disa lagje të reja të Tiranës. Kemi filluar gjithë rikondicionin për lagjen e re në kombinat, tek 5 Maj, uzina autotraktorëve. Veliaj tha se njësër projekte të rëndësishme do të marrin udhë duke u ndalur te ndërtimi i teatrit të ri, Piramida, unaza e madhe apo zgjerimi i Lanës. Buxheti mban hapin e rritjes ekonomike të qytetit tonë me 11%. Projekte si teatri kombëtar, Piramida, unaza e madhe, zgjerimi i Lanës, zona ekonomike në Kashar do të marrin udhë me këtë buxhet në vitin 2020. Dua ta bëj të qartë që çdo kush që pengon zhvillimin e Tiranës do të ketë fatin dhe do të ketë përfundimin e asaj që ndodhi përpara disa ditësh tek Astiri. Askush nuk do guxojë ta ndali më orën e Tiranës, siç kishte ngec 4 vjet për gjithë ata që e mbajnë mend ditën e betimit ton vitin 2015. Nga 3 janari do të ketë një zhvendosje të stacionit autobusëve ndërqytetas nga zona e Ish-Doganës tek thesa e Kamzës. Për të riparuar dëmet nga tërmeti, zhvendosjen e depozitave të ujit nga terracat e pallateve apo vendosjen e ashensorëve, Velia i apeloi banorët të aplikojnë për përfitimin e fondit të komunitetit, që si kundërpohoi vjen me rritje dyfish të buxhetit. Për Partinë Demokratike, projekt buxheti i Bashkisë së Tiranës shpreh qartë synimet për afera korruptive duke rënduar me taksa dhe tarifa qytetarët. Përmes reagimit në Facebook, zëdhënëse Ina Zhupa ndalet në projektet e lançuara për të realizuar gjatë 2020-s dhe kostot e tyre. Parashikon shpenzime konsulence për projektin e shembjes së teatrit kombëtar dhe kullave të fusha SHPK. Parashikon vazhdimin e idejës së uzurpimit të kopshtit botanik. Parashikon shpenzime për ndërtimin e landfillit në Tiranë. Parashikon fryrjen e administratës së Bashkisë Tiranë. Parashikon rritjen e tarifave për parking dhe paksimin e zonave për parkime të banorëve pa pagesë. Parashikon rritjen e taksës së arsimit.
Antari i Këshillit Bashkiak Fabian Topollai i ftuar në rubrikën Opinion në News24 tha se në buxhet nuk është parashikuar asnjë fond për të dëmtuarit nga tërmeti. E tërë fatura edhe për pjesën e Tiranës, me sa duket bashkia ja ka lënë qeverisë, jo se në këtë aspekt kemi ndonjë solidaritet që le t'i paguaj qeveria, por për të theksuar se sa pak i menduar është ky buxhet kur nuk mbështet as një fatkeqësi natyrore që i ka rënë Tiranës dhe dëmeve të saj. Prej 2 ditësh, posta shqiptare dhe bankat në vend ka nisur shpërndarjen e bonusit për fundvit për disa kategori qytetarësh. Në një intervistë për News24, drejtori i Institutit të Sigurimeve Shoqërore Astrid Hado thotë se filialet e postës në vend do të punojnë me orare të zgjatura dhe se pensionistët që nuk e marrin dot bonusin këtë vit mund ta tërheqin atë edhe për gjatë 2020-s. Instituti i Sigurimeve Shoqërore në bashkëpunim me Postën Shqiptare dhe bankat në vend kanë nisur shpërndarjen e bonusit prej 3.000 lekësh për pensionistët. Në një intervistë për News24, drejtori i Institutit të Sigurimeve Shoqërore Astrid Hado thotë se janë disa kategori qytetarësh që përfitojnë bonus në fundvit. Të gjithë pensionet familjar, të gjithë pensionet e invaliditetit, të gjithë pensionet social, të gjithë personat që përfitojnë pension të parakohshëm për vjetësi shërbimi, personat që përfitojnë veteran lufte dhe nuk marrë një pension tjetër, ose invalid lufte, por që nuk marrë një pension tjetër nga skemet detyrueshme, të gjithë ata të gjithë discriminatorët që përfitojnë pension për shkak të ligjit 150, të gjithë trajtimet e veçanta që janë trajtimet e veçanta të minatorit, trajtimet e veçanta të industrisë ushtarake dhe tjetër. Fondi që parashikohet të jepet nga buxheti për këtë qëllim arrin në masën e 2 miliard lekëve. Vetëm në 2 ditët e para të lëvrimit të fondit, 190.000 pensionistë kanë arritur ta përfitojnë atë. Ndërkohë që drejtori i ISSH-s Astrid Hado thotë se zyrat e postës shqiptare do të qëndrojnë të hapura me orar të zgjatur për të lëvruar edhe pjesën tjetër të fondit. Në total, deri më sot janë bërë gati 135-136.000 njerëz pensionistë që kanë përfituar këtë lloj shpërblimi. Njëkohësisht gjithë ata personat të cilët e tërheqin pensionin me bank, automatikisht sot janë kredituar në llogaritë e tyre dhe bëhet fjalë për rreth 40-50.000 qytetarë të tjerë të cilët ju është kredituar automatikisht llogaria me masën e shpërblimit dhe shkojnë diku në rendin e 110.000 vetave të cilët aktualisht në moment që flasin janë paguar. Pjesa tjetër do paguhet gjatë ditëve në vijim. Të gjithë ata që nuk do të mund ta tërheqin këtë shpërblim deri më datën 31 dhjetor do të mund ta marrin atë gjatë vitit 2020. Asnjë person i cili nuk e tërheq dot për arsye nga më të ndryshmet, nuk ju mbet kjo e drejtë. Ata kanë të drejtë ta tërheqin edhe gjatë vitit 2020 gjë tillë. Fondet janë marrë nga qeveria, fondet janë transferuar në buxhetin e institutit, ne edhe në aktin normativ është thënë që fondet që janë për këtë shpërblim do transferohen edhe për vitin tjetër, që do të thotë që nuk ka asnjë lloj rreziku. Nga 1 janari i vitit të ardhshëm, Instituti i Sigurimeve Shoqërore do të ofrojë për qytetarët shërbimet online. Të gjithë aplikimet për pension, pleqëri, invaliditet, familjar, suplementar, të gjitha llojet e pensioneve që instituti jep, aplikimet për këtë do të bëhen online. Që do të thotë, qytetarët nuk është e nevojshme më që të paraqiten pranë sporteleve të agjencive të sigurimit shoqërore, por nga shtëpia e tyre ose nga një kompjuter që mund të kenë, mund ta aplikojnë, mund ta bëjnë kërkesën për këtë lloj përfitimi ta bëjnë online dhe nëpërmjet portalit i Albania. Duke qenë se është një proces goxha i ri, edhe shpesh edhe për kategorinë e pensionistëve është një çik e vështirë për të realizuar, të gjithë punojësit e pritjes që kemi neve në agjencitë e sigurimit shoqërore do të jenë, të themi, në asistencë, do të asistojnë të gjithë pensionistët që mund ta bëjnë. Aktualisht, Instituti i Sigurimeve Shoqërore ofron 63 shërbime për qytetarët, ndërsa numri i aplikimeve brenda një viti arrin në 390.000. Është ndarë nga jeta në moshën 95 vjeçare misionari i pajtimit veprimtari një veprimtar i shquar i çështjes kombëtare shqiptare, qendrestar për mbrojtjen e vlerave të demokracisë, simboli i paqes dhe i solidaritetit njerëzor, ai është Avdi Rexha. Ka ndruar jetë pak pas mesnatës së 25 dhjetorit, ndërsa varrimi bëhet ditën e premte, më 27 dhjetor në orën 12. Misionari që për më shumë se 25 vite pajtoi me 10 familje në gjakmarrje në Tropoj, do të prehet përjetësisht në vendlindjen e tij në Bujan të krasniqës së malësisë së Gjakovës në Tropoj. Mosha i kishte detyruar të mos lëvizte shumë, megjithatë, ai e vijoi misionin e tij të nisur 25 vite më parë, të pajtonte gjaqet në një zonë ku fenomeni ka futur në hasmëri pothuajse çdo familje.
Shkojmë tani në një hapësirë publicitare. Kthehemi pas pak me rubrikën Opinion.